Partia Vetevendosje ka fituar bindshëm zgjedhjet e parakoshme parlamentare në Kosovë, duke siguruar rreth 48% të votave. Albin Kurti dhe Vjosa Osmani e quajtën këtë rezultat triumfin e popullit të bashkuar. Kjo ditë dhe kjo fitore do të mbahet mend nga gjeneratat që do të vinë, si dita kur popullit të i kaloi ndarjet, përçarjet dhe politikanët, foli me një zë dhe mori fatin e vetë në duart veta. Ky asësi nuk është një mandat për hakmarje, e po ashtu nuk është një mandat i kthimit prapa. Ky është kapitull i punëve që do të kryhen, është mandat kur ne nderojmë historinë tonë të përbashkët. Mbështetësi të lëvizjes Vetevendosje dhe NISMA zgudzo, nisën festën me njëherë pas shpalljes së rezultateve paraprake. Tashmë mbeten për të numëruar votat me kusht dhe mbi 103.000 të ardhura me post nga diaspora. Kryetaria e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Valdete Daka, bëri të ditur se pjesëmarrja në votime ka qenë 3% më e lartë se sa 2 vjet më parë. Numri i qytetarëve të cilët kanë shfrytzuar të drejtën e tyre kushtetuese për të votuar është 46.90% apo 827.984 votues nga 1.794.862 votues. Jam shumë e lumtur që të deklaroj se sot Kosova tregoi shembull se si duhet të organizohen zgjedhje pavarësisht sfidave të shumta. Këto ishin zgjedhjet e para parlamentare në kushtet e pandemisë, ku u mundësua votimi edhe për personat e infektuar me COVID-19. Më shumë se 140 ekipe të lëvizshme të përbërë nga komisioner dhe personel mjekësor vizituan banesat e pacientëve të regjistruar në afatin e paracaktuar. Pas certifikimit të rezultatit zgjedhor, që mund të marrë deri në një muaj kohë, ushtruesja detyrës së presidentit Vjosa Osmani mandaton fituesin e zgjedhjeve që të formojë qeverinë brenda 15 ditëve pas dekretimit.